Isha duka I në këshillën e pavarur mbi qirs, pas shterjes së mjeteve të brendshme juridike, ka paraqitur ankesën në këshillën e pavarur mbi qirs dhe atë ankesën numër 02-381 jeni degraduar në shef divizioni, apo jo? Njëherë kom shku në një intervistë dhe asnjë prej kandidatëve nuk është përzgjedhur. Në vazhdim e shumë shkeljev ligjore si ka bo, e ka shkel ligjin, sepse asaj ligji nuk e jep drejten. Këshilli përbëhet nga 7 antarë. Këshilli ka diversitetin e vetë edhe etnik edhe gjinor. E dyta ka edhe sekretariatin e vetë, I cili edhe ai ka rregullorin e vetë mbi organizimin e brendshëm, I cili kryen shërbimet, domethënë mbështetëse të këshillit në aspektin profesional dhe mbështetjes administrativo-teknike. Pastaj edhe mbështetje profesionale në të tri funksionet që ka këshilli, domethënë zyrtar të lartë, për ankesat, zyrtar të lartë, për monitorimin apo mbikëqyrjen e zbatimit I shërbimit civil, por edhe zyrtarën e lartë për vëzhgimin, që janë tri funksionet e këshillit pavarur mbikëqyrës që ne jemi të obliguar të kryejmë, edhe është edhe funksioni 4 që ne jemi të obliguar që në çdo vit, domethënë deri në fund të marsit të bëjmë raportin vjetor, të cilit duhet ja dërgojmë Kuvendit të Kosovës për miratim. Unë ju falenderoj që ishit, jeni përgjigjur me kohë dhe sot mendoj që janë sqaruar disa çështje që kishim ndoshta edhe ne si kolegë të paqarta, lidhur me pretendimet tuaja zotni Isa. Vendimi I këshillit do të nxjerrët sa më shpejt që të jetë mund, sigurisht brenda fatit ligjor, do të jeni do të dorëzohet edhe ju, po edhe organit policimit dhe gjithë paleve të ndërlidhura lidhur me këtë proces apo me këtë procedim të ankesës tuaj. Unë jam Naj Mahmutaj, vi prej një fshatit komunës Pejes. Në familjen time, qysh unë kam qenë fëmi, së dhe mos baba jem ka punu në punë ndërtimtarie. Po me ato mundësi që kemi pas, kemi arritë edhe me u shkullu. Unë kam kryi fakultetin teknik, jam inxhinier diplomu. Aktualisht jetoj në fushë Kosovë me familjen time. Kam punu një periudhë kohore, sidomos mas lufte, ma shumë fushën e ndërtimit, në kryqën e kujtë Zvicrës kam punu rrëth 2 vjetë me njëherë mas lufte. Kam punu rrëth 7 vite në Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë. Në fillim kam qenë së zyrtar për licenzave ndërtimore. Që nga vitit 2006 deri në vitin 2010 kam qenë drejtor I departamentit ndërtimtarisë. Edhe që nga vitit 2010, fundi vitit 2010, punoj në kompaninë Tajfar që aktualisht edhe jam të I punu. Naim Mahmutaj ka qenë në punë civili, niveli drejtues në Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë dhe pas një kohë, do më thënë, ati ingritet një raport zhipnjor. Në vërtet, jo raport nga mrenda, nga menagjerët apo në punë si të mrenda, por nga një qytetarë. Quhem Beora Gjosaj, e lindu në rritu në Prishtinë. Kur kom pa, kom qenë koordinatore sistemit informatik të shëndesisë. Në basë humbjes të pamunit, masi më ka ndërprej mërdhënja punës, u këtheva në punë, por tash jam si në sistemi informativ asistente. Mreda natës, mreda 2-3 orve kom hypë të pamunit, nga diabeti, prej 100% në 0. Të hypë të pamunit me një moment, nuk mundesh me paramendu që mund të kthehesh në pozitën që ke qenë. Unë e du shumë punën, unë e ti madhë shumë për punë, më ka shtyjë të bëjë gjithë shka. Për të këthy në punë, kom bajt kurse të informatikës. U aftësova plotësisht për kryre dhe tyrave të punës time që kom pasë për para. U aftësova plotësisht për ndaj kërkova të këtheja në punë. Një ndër funksionet kryesore të këshillit është funksioni ankesave. Gjithësisht funksioni të cilët mund të ushtrojnë shërbjusit civil dhe nënpunësit gjithësisht
aplikantët në shërbimin civil. Beharja ka qenë punonjëse e administratës komunale të Prishtinës në qendrën e kryesore të mjekësisë familjare, ku ka punuar si zyrtare e teknologjisë informative. Për fatin e keq të saj, në vitin 2005 ajo verbohet. Një kompani ndërtimore është anku për një licencë, gjaja që ju ka vanu për një zyrtari të departamentit. Gjaja ajo inxhinierja e ka mshef ose e ka nuk e ka prezantu kohën kur është bërë licenca. Megjithatë, ne kemi pas një realitet tjetër që për mos më vanue kompanit derisa të përgatitet akti i fundit të licencës, dokumenti i fundit të licencës, na kemi në shumë vendime që ju i kom nënshkruun dhe asë një kompanis ka prit asë një ditë. Ministri që unë e kom bisedu me ta, qka ka ndodhë kështu, ka thonë, po ti je përgjegjës për zyrtarën edhe nuk ke marrë masa. Unë s'kom ujtë me marrë masa ndaj zyrtarës e s'kom ditë që ka ndodhë e vanese, para. E dyta, nuk kom ujtë me marrë masa edhe si kur të kësha ditë sepse s'kom ditë a ka qenë vërtet gabim, nuk është vërtetu që ka qenë a i gabim. Arsyetimin e fundit që e kanë dhënë Ministria e Tregtisë dhe Industrisë, mas respektimi i kodit Ministrisë së Shërbimit Civil, që kurse kanë arsyetu që la ka qenë a i mas respektimi imi. Edhe ata masat që i kanë marrë disciplinore ndaj me je, më kanë bërë degradim. Edhe unë që më dojë i knasën me atë mas disciplinore, se s'ka qenë arsyushme, kom vazhdu masat tjera të më të tjesh me për ankesë. Nga ankesa e ti, por edhe nga prova që ne siguruam, do më thënë qofte dhe nga organi punësimit, qofte dhe kontakti që bëm drejt për drejt me atë paracitësin e asaj brejtje që kishtë ajrë dhe shërbimit të mos ofrore tjera, ne konstatuam se zoti Naim Mahmutaj nuk ka bërë shkelje disciplinore. Dyherë kërkova shpishëndetit më thënë, sa në është e pa mundun, pas e ju drejtova drejtorit të mirqenjes, drejtorit të përshëndetësi dhe mirqenje sociale në komun, asa ty në disa kërkesa i kombo nuk gjeta mirë kuptim edhe mbet të drejtohem këshilit pavarur. Para se të ankohet në këshilin e pavarur në bëqës Kosovës, shërbys civil duhet të ishterin mjetet e mbranshme juridike, gjithësisht të parashtrojnë ankes në komisionin e ankesave, që është komision i përhershëm, që çdo institucion punëdhënës, si nivelin qendror, po ashtu edhe nivelin lokal, duhet ta themelojë. Komisioni i ankesave është shkallë përfundimtare në institucion dhe kundër atij vendimit që merr ai komision, palët, të cilat mendojnë, konsiderojnë se jo shkelin ndonjë e drejtë nga marrëdhënia e punës, apo aplikantët si të kanë konkuruar për të punësuar në shërbimin civil, mund të parashtrojnë ankesë. Në fillim jam hezitu a mu anku, a mos mu anku. Se kom menu që është një sistem i drejtsis total i shthurën në Kosovë, dhe s'kom pas kur fashpresën është as këshillën e pavarën, jam shku, kom bisedu atje, kom marrë dhe informata qëllat janë procedurat. Me gjitha ta, kom vazhdu ankesën, edhe kur kom vazhdu ankesën, mas një njave dhe ditve, më ka thirë dikush në telefon prej këshillit pavarën, edhe më ka thonë, a ka ndo një rast tjetër përveç ati rasti që asaj kompanis që ja kom shru në i vendim që ja kom në nënshkru vetë, a është rasti i vetëm. E kam vrejt që këshili pavarën ka reagu shumë shpejt edhe i kam marrë informatat që aty në ju kanë vy shumë shpejt edhe kanë dalë me një qëndrim që mu më ka dohë këtë një qëndrim shumë profesional. Kanë rëdhru me Ministrin e Tregtisë dhe Industrisë, nuk më i me thonë të 10 ose 15 ditë që mu më këthy në pozitën ku kam qenë drejtari departamentit të drejtimtarisë, edhe me i kompenzu të gjitha beneficionet që i kom pasë drejtari departamentit të drejtimtarisë. U konstatua nga gjitha ju shkresat, provat, deklaratat, shënime, evidenca se këtu nuk ka pas shkelje disiplinore, por ka qenë mund të merret ndoshta si një gabim, rasti që nuk mund të shëndërohet në temë disiplinore. Konstatuam shkelje procedurale, sepse nuk ishte kualifikuar fare paraprakisht një shkelja, se a është e rëndë, është e letë, ekziston, apo nuk ekziston fare.
Pastaj konstatojmë edhe shkelje procedurale të tjera që, domethënë, vendimi nuk ishte I bazuar në gjendje faktike edhe në bazën ligjore që të shqiptohej një masë e tillë, duke marrë parasysh se edhe Naim Mahmutaj kishte vlerësime të kënaqshme në vendin e tij të punës, kishte rezultate që ishin vlerësuar shumë edhe nga Komisioni, po edhe nga Bashkimi Evropian, domethënë, sepse ishte themeluesi I atij departamenti, por edhe kishte një performancë. Edhe ky si menaxheri I tij, por edhe vetë departamenti kishte një performancë të kënaqshme, bazë vlerësime që I ishin bërë këtij individualisht, por edhe vetë departamenti që ky kishte udhëhequr. Këshilli pavarur e boni të pamundshmën, u kthej. Mirë po punë prap nuk më lejuan të vi. Pa ditën këshillin e pavarur në gjykatë komunale, Andaj së mbet tjetër veç ju drejtova om dus personit, ta zgjedhin landin time sa më shpejt, om dus personit për 3 ditë ka zgjedh. Kom prit deri në fond ose në fillim shtatorit. Kur kom pa që s'ka kur fash prese, edhe pse në gjatë kësaj periudhën I kom shkru letër ministrit drejt për drejt, I kom shkru letër edhe këshillit pavarën, në bikësyrës që s'ashtë të zbatu vendimi këshillit pavarën, Pastaj, kur kom pa që s'po bota, ja, kom shkollu një letër tjetër edhe kom thonë ministrit për shkak politika o diskriminuese që jeni të zbatuar në vazhdimësi ndaj stafit civil, në Kosovë, unë e jap dorëheqje për kësaj pune, kundër dëshirës time. Vendimet tona janë vendime përfundimtare në procedura administrative dhe janë vendime të ekzekutueshme. Ato s'ka fjalë. Në rast se në Këshillin e Pavarur Mbikëqyrës, gjithsesi kolegji I Këshillit të Pavarur Mbikëqyrës aprovon një ankesë, Atëhere obligohet organi punësimit gjegjësisht për gjegjësit atë institucionit që na fatin për 15 ditësh ta ekzekutojnë vendimin. Në rast se nuk ekzekutohet vendimi, atëherë ankuesi ka të drejtë të iniciojë procedurë përmbarimore në gjykatën kompetente, e cila gjykatë pastaj do të obligojë organin e punësimit që na fatin prej 7 ditësh ta ekzekutojnë vendimin. Në bazë të përvojës që e kemi dhe në bazë të shkresave të lande të cilat I posedojnë në sekretariatin e këshillit, shumica e vendimeve të këshillit për momentin, gjithsesi vitin 2013, janë duke u ekzekutuar, duke u zbatuar dhe ne jemi të kënaqur. Këshilli I Pavarur Mbikëqyrës në kuadër të tre funksioneve të tij që I ka, një ndër funksionet e tij është edhe monitorimi I zbatimit të ligjit për shërbimin civil. Kuadër të tij funksioni, Këshilli I Pavarur Mbikëqyrës monitoron secilin institucion që ka të punësuar në punë civil, duke I përfshi administratën nivelit qendror dhe ato lokal. Ne e fakt marrim një lloj mostre në kadër të këtyre çështjeve dhe analizojmë, I dërgojmë disa rekomandime tek këto institucione për përmirësim të çështjeve që kanë të bëjnë me shërbimin civil. Jedna od funkcija nezavisnog nadzornog odbora je nadgledanje izbora rukovodećeg kadra u institucijama civilne službe. Mi moramo da pratimo sprovođenje zakona o civilnoj službi prilikom ovih izbora, prilikom regrutacije rukovodećeg kadra. Obzirom da zakon o civilnoj službi kaže da sve institucije moraju da sarađuju sa nezavisnim nadzornim odborom, same institucije su obavezne da nas informišu prilikom izbora direktora. Oni po zakonu moraju bar 8 dana unapred da dostave svu dokumentaciju od nezavisnog nadzornog odbora angažovan I onda na zajedničkoj sednici razmatraju dokumentaciju I proveravaju da li su svi dokumenti svih kandidata u skladu sa zakonom. Da li se poštuje zakon regrutacije I zakon o civilnim službenicima. Mi odlazimo na praćenje samog izbora ili regrutacije. Tu je važno da mi vidimo da se svim kandidatima postavljaju ista pitanja, da imaju isti tretman, da je sve regularno. Ukoliko kandidati ne ispunjavaju uslove, mi na samom početku stopiramo takav izbor. Mi ne učestvujemo u ocenjivanju I izboru kandidata, to radi Komisija za regrutaciju. Përjetimi më I vështirë për mua ka qenë hershtja e fëmijëve që s'kan folë as një fjalë, as kështu, as ashtu.
ju kam thonë ju duni me kuptu këtë situacion, nësë kam bëhë asë një gabim, dhe kjo punë të tregullohet. Po, dyqysh, kur kalon dy komisione dhe asë njëni komision nuk reagoj pozitivisht për mu, fillon me hup shpresat të familja në një farforme dhe tonë. Po, me gjithata, këm gullja që nështë adikun kam me pas në drejtësi në Kosovë, sepse me gjithata ka njërës të mirë, nuk më kanë bërë edhe më kanë shty që unë mos më të rekë pi kërkesave të mija dhe kam vazhduhe në shkallën tjetër edhe pse ka pas presion të madhë prej kabinetit ministrit, prej njerëzve tina. Vlau më dimon më ardhë në punë, vim bashkë bjenë, vlau vazhdo në punën e vetë. Mirë po kërso është vlau, se vlau shumë u stonë ka u stime zyrtare, vje dhe vetë me taksi. Nuk kom luftu për kafshat gojës, kom luftu për një jetë normale, t'jem pjesë e shoqërisë, mos t'jem parazit i shoqërisë. Familja ka qenë kundër se ka mendu që është maltretim për mu të punoj. Prandaj kanë pas brenga që mos pëmbohet ma keq. Unë i kom luftu vetë. Kur t'keni të drejtë, kur mos e fregoni me bo ankesa, sepse po marë për asyush shtyjet, s'ka shtyjet e drejta ka me dollë si përfaqe edhe gjithmonë ka me triumfu.